Zoti Engel thotë se është skeptik për idenë e ndryshimit të kufive pasi një gjë e tillë nuk do të ndalte me Kosovën. It would start off a chain reaction that I don't think is healthy. Do të shkaktonte një reagim zinxhir që unë mendoj se nuk do të ishte pozitiv. Ne i dim parametrat për Kosovën. Mendoj se ndryshimi i kufive do të ishte një ide e gabuar. Mendoj se nuk do të ishte një gjë e mençur. Zoti Engel tha se shpreson që qeveria e Kosovës të ketë një bazë sa më të gjerë në mënyrë që të ketë më shumë njerëz të përfshirë në koalicion për trajtimin e sfidave, pasi vendi si shtai përballet me disa probleme. Serbia po bën përpjekje të forta për të delegjitimuar Kosovën. Ajo po përpiqet të bindë vendet që e kanë njohur pavarësinë e Kosovës të tërheqin njohjet. Kështu që sa më i bashkuar të jetë, aq më mirë do të jetë për vendin. Kongresmeni nga New Yorku nuk pranoi të komentonte lidhur me kryetarin e vetëvendosjes Albin Kurti, pasi tha se nuk bën komente për kandidatët për kryeministër në vende të tjera. But let me just say I have confidence that the United States. Por më lejoni të them se kam besim se Shtetet e Bashkuara me nxitjen time si kryetar i Komisionit për Marrëdhëniet me Jashtë do të vazhdojnë të kenë marrëdhënie të ngushta me kombin shqiptar, me popullin shqiptar dhe me njerëzit në Kosovë. Dhe sigurisht që unë jam i gatshëm të ndihmoj në çfarëdo mënyre të mundem. Duke folur për presidentin serb Aleksandar Vučić, ai solli si shembull rastin e vëllezërve Bytyçi, duke thënë se zoti Vučić nuk ka bërë asgjë për zgjidhjen e çështjes së tyre. Zoti Engel nuk ju përgjigj direkt një pyetje e për rolin e të dërguarve të posaçëm për Ballkanit dhe bisedime Kosovë-Serbi Matthew Palmer dhe Richard Grenell, por tha se në çdo dialog që ka të bëjë me të ardhmen e Kosovës, duhet të ketë zë populli i saj. Të gjitha këto gjëra të tjera që po përpiqen të bëjnë me Shqipërinë, Serbinë, nëse nuk përfshihet Kosova, nuk do të jetë një vendim i drejtë, kështu që mendoj se duhet merret vendimi i popullit të Kosovës për gjithçka. Dhe sipas tij, Shtetet e Bashkuara duhet marrë një rol më aktiv. Sekretari i Komisionit të Marrëdhënieve me Jashtë, si mbështetës i fortë i Kosovës dhe Shqipërisë, unë do të bëj gjithçka që mundem për ta realizuar këtë, dhe për çfarë do të kenë nevojë zyrtarët e zgjedhur të Kosovës dhe Shqipërisë, unë gjithmonë jam i gatshëm të ndihmoj, tha zoti Engel.